Ishte vetëm një ngacmim, edhe pse atmosfera ishte shumë e bukur, edhe në fakt u shkëmbyen energjitë të mira buzdetit në një fest me të vërtet të mirë menduar dhe mirë organizuar për të dhënë atë shijen siç duhej të një bashkëpunimi shumë të mirë. Tani është momenti t'ju prezantojmë atë që farë ndodhi në mbrëmje, një natë më parë, kur ishte edhe nisja e festës së vërtet. Nisi në orën 7, në 19, në perëndime dhe përfundoi në të gdhirë, në fakt, edhe pse muzika ishte deri në një farë momenti, ashtu siç edhe ligji lejon. Një bashkëpunim fantastik i Lorit edhe i markës së mirënjohur shqiptare Kohl's, një ide gjeniale për të sjell koleksione që të gjitha ju i deshët, i pëlqyet, i veshët, i shijuat edhe i keni ende në garderobën tuaj. Po edhe shumë prej djemve në fakt të zgjodhen që t'ua bënin dhuratë partnereve të E tyre vërtet, këtë jo koleksion. vetë të ftuar VIP. Po. Askush nuk mungoi në festën e Lorit dhe Kols. Ishin të gjithë prezant. Aksesor Edhe të jashtëzakonshëm, kënde fotosh të papara. Sa foto ke bërë? Ne kemi bërë shumë foto, por më shumë se sa kemi bërë foto, ne kemi intervistuar miqt edhe njerëzit e bukur që ishin atë ditë në event. Atmosfera ishte fantastike, muzika ishte shumë e mirë, DJ që kishin ardhur nga jashtë, por ju do t'i zbuloni përgjatë materialit në fest. Se çfarë ndodhi atë mbrëmje, për cilën të gjithë janë bërë kurioz në fakt, për shkak edhe të gjitha postimeve që u bën rrjetet sociale, dhe shohim tani bashkë pushim on top. Pjesë mire juaja që e doni shumë TikTokun me Ola Le Ele, Ele Lele, Ele. Ele. Por në fakt vetëm një javë më parë ka përfunduar edhe pjesëmarrjen e saj në Miss Universe. Më thuaj pak si shkoi? Ishte një eksperiencë shumë e bukur. Do e mbaj mend gjatë edhe pse jo çdo vajzë që ka ëndër ta vazhdoj. Zgjodhe dhe sot vije me taka më. Mendove që njerëzit do ishin shumë të jo, pispilloset. Jo, ky fundi nuk shkon me të sheshta dhe duhet pa tjetë të avisha me taka. Tani, do më tregur se si duhet rinë për të bërë fotën e duhur. Tani, unë me këtë veshën që jam, hoqa shpar takat edhe u shtriva që të duke akshu si Arabic vibes, por mund të rinë kështu, mund të zhej pozicion. Jo, se përsh ka që të rrëmshme ti mojnë në kamerë. Po merr ca poza pak më përpara. Jo, kam një çun që më pëlqen atje edhe bëj shaka. Kush është ky? Kush është? Bëj shaka. Ne kemi ndonjë që po të pëlqen kohët e fundit. Po dhe kemi. E di se ç'm ka bër përshtypje tek fotot e fundit, ti ke postuar foto me koleksionin e ri të Kolsit. Nuk e di të ka pëlqyer? Shumë. Më pëlqen shumë sepse kanë bërë kombinime ngjyrash dhe kanë bërë kombinimet e ngjyrave që bëjnë kontrast me njëra tjetrën dhe mua këto kombinime më pëlqen shumë. Shkojmë bashkë edhe te koleksioni këtu. Këdo zgjidhje ti që nuk do, le të themi nuk do ishte asnjëherë kombinimi i gabuar. Tani, një kombinim që mua më pëlqeu shumë dhe Kolci gja e ka bërë, është kjo ngjyra njut bazike me jeshilen, më pëlqeu shumë. Dhe te koleksioni i ri, më pëlqeu kjo sol i limon, mos gaboj, sal i limon, që është kjo e verdha me të bardhën e këto kombinimi kështu. Kjo më pëlqeu shumë. Po nga koleksioni rrobave të banjos, cila ngjyrë të pëlqen më shumë, mendon ti që mund të pëlqejë asaj? Portokallia e verdha apo jeshilja? Besoj se jeshile duket. Okej, okay, atëherë mos rri për shkomerja. Patjetër. Si po duket festa? Super. Është shumë shumë e bukur. Është një organizim rregulli. Më duket se paske ardhur me dashur apo? Jo.
Me nusat. A, me nusat, okej. Okay. E, i ke bërë një dhuratë nusës për sezonin e verës? Dy, jo një. Dy dhurata? Dy. Po nga koleksioni i rrobave të banjos, i ke marrë ndonjë? Di, vetëm them që janë ngjyra verdhë që spektakolare. Ku do i bësh pushimet këtë vit? Për momentin, çdo fundjavë jam po në jug, pothuajse. Familjes e kam premtuar një udhtim në Turqi ose në Greqi. Vetëm familjes. Familjes po. Se pushimet do t'i bësh vetëm me familjen? Po tani me këtë i bëjmë. Me shoqërinë po. Njeriu edhe një njerëz të rinj gjatë verës, vera është e nxehtë zakonisht dhe ditët e nxehta të bëjnë që edhe të flirtosh pak. Unë nuk di të flirtojmë. Ti vetëm të gacmojnë. Shumë e poshtër. Do me thësë, do m'japësh mua si lajmë. S'kam për momentin. Je single. Të premtoj që sa po të kem, ti do jesh i pari që do m'ajnë. D'akor, do me thënë je single. Jam single, po. Je single. Single. Oh! Cilë gjyrë do zgjidhje nga ky koleksion i verës në bashkëpunim të Lorit edhe të Kolsit? Gjyrën emerald. Gjyrën emerald. Po, është shumë e bukur. Tani dua edhe një puthje për gjithë ata që po na ndjekin. Po nga koleksioni i ri po them unë i rrobave të banjos, cila ngjyrë të pëlqen më shumë, jeshilja e verdha apo portokallia? Jeshilja. Jeshilja. Mirë, nëse të del në një variant i mirë atëherë dhe unë të sugjeroj jeshilën. Faleminderit. Si po shkon festa? Mirë, shumë mirë, po kënaqemi. Se zgjodh dhe kaq herë të zbresë ashtu në breg apo? Më pëlqeu hëna. Me që jam gaforre dhe kam hënën time. Veshjet e verës tani. Me ngjyrë jeshile. Nga këtë koleksioni i ri rrobave të banjos dhe Lori Borxha for Colts. Akoma jo. Dgjoj, janë tre ngjyra super. Portokalli, jeshile edhe verdh. Cilën mendon që ajo do të preferoj më shumë? Portokallin. Mirë, një sekond. Po si ka mundësimi që përputhe zemrat e gjithë? Tatën jo. Tatën, kur do e përputhesh me Olsa? Timen jo. Të vetën jo. Apo një njërin e? Olsa, po njef njërin. Po. Do kemi përputhje këtë sezon. Përputhim autorin e përputhen. Nuk e besoja që në verë. Njifen zemra, zjerma. Gjithmonë thonë që historit e verës nuk janë gjata. Jo, janë intensive, kjo ka rëndësi. Çfarë do bëhet me sezonin e përputhen tashmë? Kur do filloj? Shiko, shumë e rëndësishme kjo që do them. Në fillim të gushtit janë audicionet kryesore. Pra të para, të dyta, të treta, ta quajmë si të duam. Ojca, ka një pyetje njerëzit. Ata që s'janë përputhur tek sezoni i dytë, po i pari deli, do ketë në një rikëthim? Jo, asnjëherë. Asnjëherë. Asnjëherë, mundësia ka mbaruar. Le të japim mundësinë të tjerëve. Nga njëshit tek një qinta, sa goca të bukra ka sak? 85. Nga njëshit e 10, sa ke gjujt? 7.
Shtat. A hyun te këto shtat? Po. Ne si jam shumë emocionuar, sa ke pirë sot? As një gotë ujë. Vetëm ujë. Pa. Okej, hajde shkojmë pim dy shotca bashk. Ikore, jo. Dy shotca. Jo se vjell, jo. Dy shotca. Jo. Apo pes. Da, okej, pim shotca. Me fundë. E keni shefen e mirë, më Flori, a? E kemi, me thonë vërtetën. Faleminderit, pushime on top, nga një gotë, gëzuar për gjithë ju. Eva Murati. Përshëndetje. Përshëndetje. Do ulemi të qetësohemi pak fare? Si të duash ti. Apo kur vjen puna tek Vera ti qëndron gjithmonë këmbë me një gotë në dorë? Jo më shumë se sa te gota, po unë gjatë gjithkohës kam qef të kërcej. Non stop. Pati edhe kur nuk kam konsumuar fare alkol. Nuk e di pse njerëzit më thonë që pas ke konsumuar alkol, prandaj që ke qef. Po unë pak kam gjithkohës në atmosferën e bardhë, gjatë gjithkohës për qef. Unë kam dëgjuar që Eva e refuzon alkolin. E refuzoj, është shumë e vërtetë, e refuzoj. Po pse? Po nuk është se e kam shumë qef, me thënë të vërtetën. Fitoj skuadra që në fakt ti edhe shkove ta vizitoje dhe u përfole shumë për bashkëpunimet me mediat italiane, për kontratat që do lidhi atë. Çfarë ndodhi? Na thuaj pak. Gjërat në Itali po shkojnë shumë mirë, nuk dua ti marr mësyrë se besoj pak. Po tani ndonjë gjë do na e thuash ne. Me thënë të vërtetën, por që definitivisht gjërat po shkojnë shumë mirë. Pra, bashkëpunimet me Italinë vazhdojnë ende që ti je në fazën e një kontrate, në fazën e diskutimeve? Kur unë dola tek Tikitaka, që është emisioni më i ndjekur i futbollit, që transmetohet në gjigantin mediatik Mediaset në Italia 1, dhe prandaj ishte shumë e rëndësishme, realisht e rëndësishme për mua. Ne dole me kontrata të mbyllura? Me gjithatë, mua afruan 4 agjenci, produksioni për menaxhimin e talenteve atje. Shkoj realisht shumë mirë. Lidha kontratë me një prej tyre, dhe tashi ato më kanë lidhur me brende shumë të mëdha. Kemi edhe një aty gjëra tjera në televizion, po s'po i bëjmë publike akoma para se dalin. Do mund të shohim në një program televiziv në Itali? Po. Po! Mrekullit, urojmë shumë sukses. Eva shkon dhe ulet aty në tavolinën e saj, që ndron për qefin e saj, ndonjëherë mund ta gjesh edhe vetëm dhe prap nuk është e bezdisur nga vetmia. Është e vërtet, nuk është se kam asnjë lloj problemi, as me drejtorin e ndruarit vetëm, as me asnjë lloj problemi. Mua më pëlqen që në evente të ndryshme të njoh miq, të komentoj për gjëra si këtë rast për shembull. Megjithatë varet shumë edhe nga atmosfera, nëse njerëzit janë për shembull për të kërcyer. Mua më vjen shumë keq që në një ambient të tillë, për shembull, njerëzit kanë shumë qejf të duken ose të duken sikur po bëjnë qejf, sesa të bëjnë qejf për vërtetë. Se ti nuk je duke u dukur sot. Un kam qejf gjithmonë të bëj qejf, realisht. Ua, gjithmonë ne kemi mood për të kërcyer. Mes Turqisë dhe Italisë, këto zgjedhësh? Po të shpejt përgjigjen. Italisë. Se lo dhe Olsen. Italinë, mos e dysho fare. Se nuk kemi si me moderatore ti. Nuk kam, kush është e vërtet, kam shumë si me moderatore. Se kam thënë në njërë këtë. Nuk e di do me thënë flite në lartë të posh kjallë pa lidhje, po që nuk kam armisi ma asë njërën. Absolutisht asë njërën. Po ato me ty? Dhe gjohë të ta them një gjë shumë sinqerisht. Unë besoj shumë tek njerëzit të cilët as nuk japin dashuri të madhe, por as nuk japin, nuk e di, negativitet të madhe. Unë baj një marrëdhënie korrekte, miqësore me të gjithë dhe mendoj që kjo është gjëja më e mirë e mund.
Po pse ka gjë ndonjëra që të ka zhgënjur? Nuk më ka zhgënjur asnjëra sepse asnjërin nuk e kam patur më shumë se sa kolege. Ka qenë puntata e sotme edhe pse në një vit bregdetare që zakonisht është e qetë, edhe dallgët janë të buta, po sot ka patur dallgë të forta në pushime on top me njerëz që kanë kërcyer, që kanë festuar, që janë argëtuar, që kanë bërë edhe zgjedhjet e tyre të bukura të verës në këtë bashkëpunim që ne ju dhamë edhe pak më parë mes Lori Hoxhës edhe Kols, edhe një partneritet të gjatë. Shprehen të gjithë edhe opinionet e tyre. Në fundja për këtë i pyetëm edhe për atë donim të dini më shumë, edhe pse morëm edhe shumë përgjigje të tjera. Për kënde të bukura fotesh, po jo vetëm, ne e themi, e kemi patur Kolsin bashkëpunëtor të pushime on top në këto 4 vite. Që prej sezonit të parë. Dhe nuk ka se si mund të shkonte më mirë ky bashkëpunim, edhe çdo bashkëpunim tjetër i tyre. Ne duhet ta mbyllim programin për ditën e sotme. Do shkosh të lash në det apo jo? Po do iki do lajm në det. Ëh, do i prishësh kaçurelën. Vetëm se me një kusht. Po u zhvita unë, do vish dhe ti me më. Unë i kam flokë shumë të gjata, Flori bjeti thaj pas nesër, kështu që... Së problem, deri të qafa. Mishë të dashur, faleminderit që ishit me ne sot, në ndishtin nesër në ritransmitimin në ekranin Top Channel në orën 12:30, edhe mos harroni që po sot ritransmitimi gjithashtu është dhe në ekranin Top News në orën 20. Mos harroni gjithashtu dhe rjetin ton social, pushime on top në faqen e Instagramit, por edhe në YouTube, aty ku mund të kërkoni materialet, gjithmonë me titujt prezantues, ashtu si që duhet dhe ndonjëherë edhe pak pikant. Për ju që e keni humbur shijen e programit në transmetim dhe ritransmetim. Ju qofshi, do me thënë, nëse e humbni këtë shije. Që janë të patur. Nga karpeni i bukur i Kavajës, se temi mirë pafshim dhe shihemi nesër. Mirë pafshim. Nesër, qo.